Po shpirt. Mami, që po bën? Po blej ca gështenja, mam. O ma, gjo, Ha, shpirt. Se jam zënë shumë keq me Qa? Edhe i kapa, do me thënë, ja kontrollova telefonin edhe kishte bë follow një gocë në Instagram edhe i kishte bërë një replay në story edhe i ka nga shtëpia. Na të një. Sa thua, po ç'lidhje ka kjo, i kishte bërë follow, e qa pasaj? Mami, si qa pastaj? Po se kuptoj, i ka bërë follow, punë e madhe fort. O mami, si, po në qofë se i bëj unë follow një çuni dhe i bëj replay në story që ke shumë i mirë. Si do ndihet ai? A, më fal, i kishte shkrujt që ke shumë e mirë, se kuptova. Po, mami, dhe tash i kam hyp makinë dhe po iki te babi. Po ik me mam te babi, që të them unë, që se s'ndihesh rehat, s'ndihesh mirë? Pik. O mami, po qa të bëj, o ma, si mund të ma bëj ai mua këtë gjë? Mami, të mbaroj pak këtu dhe të marr prap, rri që të u, dhe hap krahun diku.